më shumë se ose pothuajse 80% e delegatëve të degës Korçës dhe pastu për çdo degë pastaj e kemi listën dhe e kemi publikuar, kanë konfirmuar pjesëmarrjen në kuvendin e vetëm të Partisë Demokratike, që është kuvendi i datës 18 dhjetor dhe ku do të bashkohen që të gjithë delegatët dhe njerëzit me përgjegjësi të Partisë Demokratike për të marrë vendimarrje të rëndësishme për aksionin opozitar. Si që shikoni, Partia Demokratike dhe degët e Partisë Demokratike në gjithë Shqipërinë janë të hapura. Kjo është Partia Demokratike, demokratët vinë në çdo moment, siç edhe shikoni edhe tani që ne përjapim intervistën, po vinë demokratët të cilët po punojnë për kuvendin e datës 18, nuk ka referendum, nuk ka kuvend datën 11. Për fat keq edhe këtë duhet t'ju them drejt për drejt çdo miku, çdo demokrati, gjithë secilit që ka punuar dhe ka kontribuar për Partinë Demokratike që po themi i ashtu quajtur referendum është një takim tjetër dhe një mbledhje firmash për të krijuar një parti të re, një parti anti-amerikane. Gjithë secili për demokratëve nuk duhet ta humbi kontributin në Partinë Demokratike, nuk duhet largohet nga Partia Demokratike drejt një partie tjetër të re, nuk duhet që të kemi asnjë lloj po themi rrjedhje drejt një partie tjetër. Kontributin e tyre, përveç se nuk kam se të skedohen si të tillë, nuk duhet ta humbin kontributin në Partinë Demokratike. Ne njihemi me njëri tjetrin. Nuk ka asnjë diskutim që gjithë secili që ka mendime të ndryshme do të jetë po ashtu i mirëpritur, por nuk duhet të shkojnë drejt një partie tjetër politike, siç po duket që po tentohet të krijohet një parti politike me njerëzit më të urryer të pushtetit të Partisë Demokratike në 8-vjeçarin e qeverisjes së saj. Pra, nuk do përdorin sa më shtunë. Ditën e shtunë dhe çdo ditë tjetër përdoret nga Partia Demokratike. Partia Demokratike ditën e shtunë ka kuvend kombëtar në Tiranë në Pallatin e Kongreseve. Degët e Partisë Demokratike nuk mund të shpërdorohen ashtu siç për fat keq po tentojnë të shpërdorojnë kontributat e mira demokratëve për interesa personale. Ata që mendojnë kundër janë të mirëpritur, janë këtu një pjesë dhe mund të vini edhe ti dëgjoni, i takojmë në mënyrë të vërejshme. Ata që kanë një funksion zyrtar në Partinë Demokratike dhe nuk i shërbejnë detyrës që kanë marrë përsipër dhe që është ngarkuar nga demokratët, pa diskutim që ka njerëz tjerë dhe personalitete tjera të cilët mund ta zhvillojnë dhe duan ta zhvillojnë, po themi, jo vetëm karrierën e tyre, por edhe ruajtjen e sakrificës të çdo demokrati. Askush nuk do të tolerohet nëse shkon në një parti tjetër politike, pa diskutim që do të mirëpritet kushdo që ka mendim ndryshe. Pritshmëria do të jetë deri në datën 18 për të parë se si do të vendosë shumica. Ajo që vendosë shumica në një proces të ligjshëm, në një proces statutor, në një proces të kaluar në të gjitha filtrat, është, po themi, korniza në cilën do të funksionojë çdo funksionar i Partisë Demokratike që do të rrinë Partinë Demokratike. Askush nuk ndalohet me zor për të kaluar në një parti tjetër, po gjithë secilit, edhe unë kam thirrje edhe njërë tjetër, i bëj thirrje jo vetë misore, por edhe thirrje dashamirëse që të mos shkojnë në një parti tjetër anti-amerikane, po të qëndrojnë në Partinë Demokratike të Shqipërisë. Jo, nuk besoj që jo vetëm që nuk më trembi, po unë kam marrë më shumë se sa vota personale, kam marrë më shumë se sa, po themi, ishin aty të pranishëm. Sali Berisha i ka marrë 6.000 vota në Tiranë, 6.000 mbështetës në ditën, po themi, me mobilizimin e të gjithëve. Jo vetëm që nuk më trembi, po për fatë keqë, se këtë nuk do doja që të ishte këshu, unë do doja të kishte më shumë, e stadiumër 20.000 veta, në 30 vite politikë, unë kisha pritshmëri që stadiumi jo vetëm të ishte plot, po të kishte edhe më shumë njerëz jashtë, duke qenë se u thurritën gjithanëtarët. Kishte pak njerëz, kishte shumë propagandë dhe kishte një kalim të asaj tabeles elektronike me 70 persona në sekondë, që ishte pataksja komplet kur e shikoje.